Mirëmbrëma, mirë se erdhët në emisionin kendveshtrim, këtu në televizionin Adrianet. Unë sot jam me gazetarët ARmIR Shkurti dhe AULON KALAJA. Mirë se erdhët në emisionin kendveshtrim. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Faleminderit, mirëmbrëma. Sonte ju kam thirrur për diskutuar pikërisht për ditën e hënë. Ka patur mjaft ngjarje pikërisht me që lidhet me zgjedhjen e prokurores së re të përkohshme, por që shkaktoi mjaft tension parlament ashtu siç e pam. Zoti Shkurti, si çfarë ndodhi? Ka ngelur pa u diskutuar fare ligjet që kaluan ashtu shpejt e shpejt. Dhe zakonisht kur duan të kalojnë ligje të tilla, siç ishin tarifat gjyqësore dhe të tjera, krijohen nga një situatë të tillë. Pra askush nuk u mor me ato që ndodhen në parlament, ndërkohë që kaluan kështu fët e fët për dalë tek prokuroria e përgjithshme. Disa u spostuan për në rëci që ka që ato kaluan dhe, dhe nuk foli njëri për to. E dyta, ndodhi ajo që u quajtë shkelje kushtetute. Kemi diskutuar gjëre gjatë në rrjetet sociale për prokurorën e përgjithshme, madje ka dalë Nof Kanafije tani për shkak të devocionit ndaj partisë në pushtet. Mi po nuk është ajo objekti. Objekti është mënyra antikushtetuese dhe vdekja e demokracisë. Nuk mundet një parlament kthehet monopartiak duke patur fasadë pluraliste. Dhe ajo që ndodhi në parlament e pa dëgjuar ishte futja e gardës republikës për të penguar një deputet të flasë. Qerasish ku deputet është Sali Berisha. Dhe nuk është puna a pengoj Berishën si deputet, a nuk ka Berisha ku fletë. Çështja është e gjestit. Garda republikës ka hyrë si band, ka hyrë si një grupi a gjyqamilit, sepse me liqë thirret vetëm me urdhër të kryetarit të parlamentit. Ajo që u prodhu ka patur një urdhër. Jo, urdhër nuk ishte, nëse ne pam seancën, nuk ishte urdhër. Kryetari i parlamentit ndërpret seancën dhe thret gardën. Dhe thret kur ka ngjarje të dhunshme. Jo kur del një deputet e flet për të ndërprerë fjalë. E ka shpjeguar Berisha këtë gjë, unë nuk kam për të marrë me atë, kam për të marrë me skenën e terrorit që u krijua brenda parlamentit dhe atë që u krijua jashtë. Edhe ajo që ndodhi me atë që u quhet protest, do të thonë nëse do na lini pak kohë dhe hapësirë që ti analizojmë me radhë. Patjetër, do të thonë pra pushteti bëri shfaqjen e vet. Të sotëm, bëri shfaqjen e vet duke krijuar terror brenda në sallë dhe jashtë sallës. E dyta, opozita bëri gabimin për mua, për mos e quajtur faj, për shkak se ne e kemi shpallur Edi Ramën të keqen e këtij vendi. Dhe nëse opozita ende ka dëshirë të distancohet nga kjo e keqe, nga establishmenti, ka kohë për të reaguar dhe për të reaguar që nuk është pjesë e kësaj loje. E para punës së herë, zoti Lulzim Basha ka fituar si kryetari i PD-s në 22 korrik me 53.931 vota. Nuk po them që aty në atë shesh duhet ishin 53.901. Aty duhet ishin 5.000 pak. Jo 500. Asnjë seksion nuk ishte. Ishte pjesëmarrje e vogël. Ishte një pjesëmarrje e vogël. Dhe e dyta, shohim dhe kur se kanë hapur ca procedime penale për Eno Boston si organizator. Unë Eno e kam mik personal. Por zoti Basha në përgjithësi do marrin këtë opozitë? Të paktën le të shkojnë komisariat të thoj firma është e imja, protestën e kam organizuar unë. Nuk u duk. Dhe protestën e demokratëve për ironi dhe energjinë demokratëve e udhëhoqi kryetari i LSI-s, Monika Kryemadhi. Madje ne kemi dyshime edhe për atë punën e gjakut që kishte deputetja nduar me gjakun e demokratëve bën politik LSI-a, edhe gjakun e votën. E votën, kuptimin që e përdorën, si ishte gjaku një demokrate që të rojë në zvarë. Pra, ajo proteste atil, ishte demotivim për protestat e janarit. Qfar proteste presim në janar, kur demokratët të morën zvarë dhe u quanë për komisariate? Qfar proteste presim në janar, kur 10 deputet opozitës janë në procedim penal dhe as kush nuk e qanë kokën? Kështu që, ajo që ndodhe atit është një farë që ne e quajmë të establishmentit. Është një politikë që tashmë ndodhet brenda një dere dhe luan të njëjtën shfaqje, natyrisht shef i kësaj ose satrapi, sepse luan politikën e dikujt tjetër, dhe George Sorosit, se mos kujtojnë. Satrapi i George Sorosit në Shqipëri është Edi Rama, i cili ka krijuar një establishment ku të gjithë janë aktorë dhe luajnë komedinë e tyre, rolin e vet në komedi. Ajo që ishte e vërtet, e thonë dhe nga zoti Basha, pra që është opsioni i vërtet, është
djegja e mandateve. Zoti Basha e tha dje që qëndron si opcion. Është i vetmi reagim serios. Në qoftë se demokratët e propozoi Berisha vetë. E propozoi Berisha, por Berisha ka thënë unë jam i deputet. Basha është kryetari i PD-s. Qoftë se Partia Demokratike djeg mandatet, atëherë le parlamentin në fytyrën e vërtet monist me Gramoz Ruçin në krye. Dhe le të marrë vendimet po jap jep mesazh të botës. Në atë parlament ka vetëm një parti e cila vazhdon me udhëheqjen e timonierit vetëm siç të doj vetë. Dhe pastaj fillon demokracia nga e para aty në 90-ën ku e kemi lënë neve. Luti Kalaja? Në fakt unë kisha ardhur me mendimin për të kërkuar një minutë heshtje për vdekjen e Nexhmie Hoxhës, po që me që lajmi në këto momente ka dalë rrem, kështu që nuk po e kërkoj. Në fakt po e diskuton edhe para nisjes së emisionit. Pikërisht, jo, e kisha fjalën më shumë për shokun kryeministër, shokun kryetar të kuvendit edhe shokun ministër të brendshëm që normalisht do ishin ndjerë shumë keq në këto momente. Por besoj se Nexhmie Hoxha do ikte nga kjo botë me pa peng, sepse edhe prokuroren e zgjodhi. Tani le të kthehemi pak te tema. Unë isha vetë dje në protest, kam qenë një nga protagonistët e protestës. Faktikisht kisha një pezmatim ose një frikë që njerëzit nuk do të dilnin këtë protest, si pasojë edhe e frikës që ushtron pushteti, por si pasojë edhe një besprerje që opozita i bëri pushtetësve të saj me çadrën. Sigurisht që jetojmë këtu edhe takojmë shumë njerëz që na thonë që dolën shumë zhgënjur nga kjo histori, por që ditën e djeshme realisht unë e quaj një protest të kënaqshme, njerëz kishte, por nga ana tjetër policia u sot në një mënyrë të paprecedent, sepse aty nuk bëhej fjalë për një skenar dhunësi siç mund të ishte 21 janari, njerëzit nuk ishin ardhur të armatosur, kishte mosha të ndryshme, nuk kishte huligan të sapo liruar nga burgu që do të krijonin puç për kolegët e tyre që janë në parlament, sepse shumica e kanë koleg, do thotë këto pjesa e inkriminuar. Ndërkohë që nga ana tjetër kishim një dualizëm të për opozitën, të zotit Basha dhe zonjës Monika Kryemadhi, kjo e fundit kishte organizuar në mënyrë shumë të mirë, do të thënë të rinjt e LRI-s, cilët kishin paraprirë protestës duke qëndruar një natë përpara te kuvendi, por duke bërë dhe një akt tjetër tek aeroporti Nën Tereza në Rinas kur Rama sapo përfundoi tentuar që do bllokojnë. Po, pikërisht. Ndërkohë që Partia Demokratike në këtë anë ishte pak dy hapa mbrapa kanë përshtypjen. Ndërkohë që njerëzit përgjithsisht në protest kanë qenë njerëz. Pra ishte merit kryesisht e Lëvizjes Socialiste për Integrim, domethënë. Jo, për këto dy pika, ndërsa organizimi i protestës absolutisht që ka qenë merit e Partisë Demokratike, sepse njerëzit në shumicë në protestë përveç të rive, siç e thash pak më herët, ishin nga Partia Demokratike, pra. Sigurisht që unë dola në atë protest jo si ndonjë antar partie, dola sepse pasi u konsultova me disa konstitucionalistë më thanë që zgjedhja e kësaj prokurore është antikushtetuese. Dy ligje ka kaluar kuvendi i Shqipërisë me më pak se 71 vota, ligjin kundër importit të plerave që ka qenë me 64 vota, cilën ne si shoqëri civile e kthyem sërish mbrapsht dhe bëm pra që Shqipëria të mos përjetonte maktin e plerave dhe maktin e kancerit, dhe kemi një votim tjetër të turpshëm për mendimin tim, sepse ata edhe pse kanë 74 deputetë morën një prokurore të përkohshme, të përgjithshme, me 69 vota. Pra, nëse prokuroria do kishte integritet, ajo nuk do të pranonte postin, nuk do të betohej përpara kryetarit të parlamentit të Shqipërisë, sepse nuk bëhet fjalë që kjo ishte një çështje politike. Pra, jashtë është Partia Demokratike duke protestuar kundra Partisë Socialiste. Këtu bëhet fjalë për prokurorën e përgjithshme të Shqipërisë, e cila nuk do të duhej që ta merrte detyrën me këto debate, me këto protesta, me këto dhunë që ushtrua aty dhe me kaq vota sa mori, pra, me 69 vota, sepse Edi Rama ka 74 vota. Apo jo. Ndërkohë që mund të ketë dhe 2-3 nga partitë e tjera, Partia Drejtësi, Integrim e Unitet dhe ndonjë blerje, siç u bë për rastin e zotit Gramoz Ruçi kur u zgjodh. Pra, duke e parë këtë kundërshtrim, kemi një prokurore të përgjithshme e cila është zgjedhur pa vullnetin e shqiptarëve, sepse ajo sallë përbëhet nga 140 deputet,
nuk përbëhet nga 100 deputet dhe shumica mund të ishte me 69 vota, pra do duhet që të kishte 71 vota, pavarësisht se ligji e lejon, pra që edhe me shumicë të thjesht ajo të kaloj, ndërkohë që nga ana tjetër kemi me prokurorën e përgjithshme, unë nuk kam asgjë, as nuk e njoh personalisht, biles ka ndalë disa lajme që mund të intimidonin karrierën e saj, por në këtë vend, për fat keq, krye prokuror është zgjedhur Edi Rama, sepse ai me marionetat e tij sigurisht kapi dhe reformën në drejtësi. Vetëm edhe protesta nuk është orientuar drejt saj, po kryesisht drejt procedurës ndjekur. Ne nuk mund të protestojmë aq më pak ndaj një zonje që nuk e njohim fare, domethënë. Dhe kisha edhe një serim tjetër, nëse më lejon edhe kolegu, përse u krijua ky ngërç, sepse është shumë e thjeshtë për shumë nga njerëzit që ishin protest nuk e merrnin vesh domethënë për çfarë protestonin. Por kishin dalë sigurisht janë një pjesë janë militant, një pjesë janë energji kundër Edi Ramës, janë gjithë pranueshëm pra në protestë dalin njerëz për arsye të ndryshme, kundër establishmentit, siç kemi edhe rastin e frymës që pak a shumë e përfaqëson ARmIR-i me Altin Goxha dhe me shumë ndjekës të tjerë që janë për apo absolutisht po me rrjetet sociale. I gjithë ky ngërç u bë nga shoqëria civile e kapur nga George Sorosi, me disa emrat përveçëm, unë flas dhe me emra, nga Delina Fico, nga burri i saj i dytë apo i tretë që është deputeti i Partisë Socialiste, se s'po më kujtohet emri, sepse nuk zgjodhën antarin e shoqërisë civile që do të ishte pjesë e KLP-s. Duke mos e zgjedhur dhe duke vendosur kushte të paplotësueshme nga ana jon, unë mund jam antar i shoqërisë civile. Ai ishte ngërçi fatikisht. Ky ishte ngërçi që u zgjodh, pra pikërisht kjo. Tani unë jam i sigurt që brenda një jave ai është gati për të zgjedhur, domethënë, sepse është përcaktuar dhe emri se kush do jetë pjesë e KLP-s, por Edi Rama me anë të marionetave të tij në shoqëri civile, me anë të grupeve të Sorosit, e mbajti peng procesin, sa të zgjidhe zonjën Marku ose vetën e tij në këtë rast, ndërkohë që tani do hapet edhe një herë tjetër loja. Por në këtë moment e kemi që Ramën që drejton edhe prokurorinë e përgjithshme. Zoti Shkurti? Dhe mbi të gjitha që tregoi ose misioni ishte për treguar atë prepotencën e tij, kapjen e të gjitha pushteteve, marrjen në dorë, unë do të thoja tjetër gjë e pa kuptim të Lurzim Bashës është që nuk e çojnë gjykatë kushtetuese dhe deklaroi edhe dje që nuk do ta çojë, dhe që për mua është faj. Ai tha që është inekzistente, domethënë. Është nuk është, ai duhet të respektoj. Inekzistent është parlamenti. Dhe po që parlamentin ekzistent dhe le mandatet dhe mos e çojnë gjykatë kushtetuese. Po nuk mund të shkojmë të japim legitimitet një parlamenti ku ky thotë është droga, është mafia, është shkelur kushtetuta dhe pastaj nuk shkojnë gjykatë kushtetuese se nuk është legjitime. Le mos jenë ata, le ta çojë atë në gjykatë kushtetuese, pastaj të vazhdoj procedurat. E para, e dyta, u thirrja e protesta dje. Jam shumë dakord me Aulonin, nuk mund të jetë një protestë edhe natyrisht që komunistët të nexhmies. Filluan duke thënë mos protestuan gjë për bukë, mos protestuan për natyrisht kur ti del protest, nuk mund marrësh përsipër një përfaqësim global gjithë halleve të Shqipërisë. U dol për një çështje specifike. Pra, për vdekjen e parlamentarizmit. Serioze do ishte që ajo çështje të çoheshte në fund nga brenda parlamentit. Do ishte serioze. E dyta, do të ishte serioze që në qoftë se u tha njerëzve kjo dhe kjo, protestat duhet të vazhdojnë, dhe qofte me 10 vjet. S'ka nevojë me çadra, me kështu gjëra, qofte me 10 vjet. Nga ajo që ne shohim, opinioni është i karikuar, ndërkohë që thika vazhdojnë futet në palc dhe shqiptarët janë nga jugun veri, nga lindja në perëndim, janë në situatën e viteve 89-90. Mungesë shpresë, revolt, krizë ekonomike, rënim she kudo në çdo qoshe të Shqipërisë. Kështu që mjafton vetëm një shkrepse për t'i larguar me frym këta nga pushteti. Me frym. Dhe ne kemi shprehur ajo që thot Auloni, që është pjesë e lëvizjes anti-Soros edhe anti-establishment. Ne presim tsunamin Trump. Në Shqipëri u përdor edhe ki parasysh kur thoshin, unë jam shoku Gonit kur ishim të vegjël, unë jam shoku Gimit kur vitën e një kështu, që mos ta përmendi Edi Rama, Shtetet e Bashkuara edhe Bashkimin Evropian, se do të thash Bashkimin Sovjetik. I përmendi si termë. Aty është me zemër. Ah, bravo. Me zemër ka një gjë. Shkurti më dolet natyrshëm tek pyetja e radhës, roli i ndërkombëtarëve. Po natyrshëm vjen. Roli i ndërkombëtarëve çështja është këtu. Cilët ndërkombëtar? Ne kemi thënë që ambasadori Lu në Shqipëri përfaqëson interesat e George Soros.
por mos thënë edhe disa interesa personale, siç e kemi thënë, ka shkuar për një kompani kanadeze, Bankers Petrol, dhe ka bërë presion për interesat e saj kompani, jo të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe ka disa gjëra të tjera për të cilët ne kemi kërkuar opinionin shqiptar. Ne kemi nisur vetë përgatitjen e dosjes dhe të letrave për t'ia çuar departamentit të shtetit nga çdo shqiptar që ka informacion për Donald Lu dhe për aktivitetin e tij në kundërshtim me politikën e Donald Trump. Për interesat e manjatit Soros. Ne po presim që të vi politika Trump përmes ambasadorit të ri dhe përmes ndryshimit në departamentin amerikan të shtetit. Kështu që kur flet për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Rama ka parasysh Donald Lu. Ka parasysh dhe lobimet brenda BE-s, të cilat natyrisht janë si thosh në linjën e Jugosllavisë së Re. Pra, hapit e negociatave këto etj etj, ne dim shumë mirë që është Ballkani perëndimor dhe që është as më shumë as më pak Beogradi kryeqytet i Jugosllavisë së Re, ku do të hyjmë dhe ne siç ai plani që e rrëzoi Enveri. Vetë Enveri e rrëzoi, Edvini po e realizon. Kështu që siç Trump dhe ne kemi qenë ndër mbështetësit gjatë fushatës të Make America Great Again, dhe që është një frymë botërore. Me kënaqësi pam që edhe në Kili presidenti është nga e djathta konservatore. Dhe në Europë fillon e djathta konservatore. Ne kemi anën e Shqipërisë. Shqipëria mbi të gjitha. Kështu që edhe në qoftë se ti thua tha ndërkombëtari, bëri ndërkombëtari dhe themi interesi i Shqipërisë cili është. Interesi i Shqipërisë është që në vitin 90 ketë demokracinë vet, pluralizëm, të cilin nuk e ka. Të ketë institucionet e veta, të ketë ekonominë e vet dhe dinjitetin e vet. Jo më larg se dje ka qarkulluar në rrjetet sociale video e një djali të vrarë në Burg në Francë. Po. Dhe vetëm pak ditë më parë, dikush nga politikanët shqiptar i tha ministrit francez punëve të brendshme që fajin për emigrantët shqiptar keni ju se i trajtoni mirë. Ai ishte trajtimi dhe mediat nuk u morën me këtë gjëra. Pra, digniteti i Shqipërisë ka shkuar në fund, ne po kthehemi, unë kam shkruar një ditë me sarkazm, do të na kërkojnë leje qëndrimi për Shqipëri, se ky nuk është më vendi ynë. Ky vend po shpërbohet. Dhe përgjithësisht është kjo politikë antishqiptare. Ky establishment. Kështu që roli ndërkombëtar, ndërkombëtarët janë për interesat e tyre. Shqipëria në historinë e saj ka padur vetëm një, e theksoj, vetëm një aleat i cili e ka shpëtuar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Që nga pavarësia dhe njofja e shtetit shqiptar, shpëtimi i Shqipërisë nga konferenca ambasadorëve, Kosova, futja e Shqipërisë në NATO etj. Janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ajo është ylli polar. Të tjerët kanë interesat e tyre, ka thënë fishta për Europën. Dhe ne jemi ndër të tjerë dhe euroskeptik. Ashtu siç janë britanikët, ashtu siç janë një pjesë e Europës, e cila ka parë që nuk është ajo Europë që u ndërrua, dhe që kur të na vinë errava, o do hym si Jugosllavi ose do të shpërbëjmë Bashkimin Evropian. Pra, të bëjmë një herë Shqipërinë. Ka ardhur dita të bëjmë Shqipërinë. Natyrisht, ky nuk është një slogan hartimesh, ka lëvizje nëpër Shqipëri, ka frym. Bollë më njerëzve ka ardhur majtundës, sidomos me këtë politikë njështare që i mban të mpirë. Ne nuk impresionohemi më nga ndërkombëtarët, nga ambasadori e tjera tjera. Se ai ambasadori që ky Luja, që doli ditë dhe tha, të mos bëjmë, tha si prokuroria e Enver Hoxhës, në deklaratën e djeshme po në tregonte se prokuroria do hetonte dosjet e tjera. Ky i di dosjet që do bëjnë Shqipëri? Është e pavarur drejtësia apo jo? Ne jemi shumë të interesuar që drejtësia të jetë e pavarur, po me një prokurore kukull, si ajo që u zgjodh me militantizëm duke përgjigjur një thirrje antikonstituese juriste. Ajo do të ishte e parë. Mbetet për të parë. Por unë shoh premisën, një prokurore që duhet ta di më mirë se kushdo tjetër, është në përputhje me kushtetutën apo jo? Historia ka treguar që prokurorët janë edhe janë kundër vend, kundër atyre që i kanë zgjedhur në këtë mënyrë. Nuk mbaj mend. Kush për shembull? Zonja Inarama për shembull. E çfarë bëri? Për interesa të tjera politike. Edhe i në Rama për interesat tjera politike dhe nuk bërë në e qamet ma, thjesht nuk bërë, jo bërë. Deri më sot në skemi arrestime, do mënë, një arrestime është i Fatos Nano, si politikanit lartë, edhe një tjetër i ministrit të punës, Kserës, ka qenë, për 3 milion lek të reja, të një projekti me një minorancë, Shqipëri. Që edhe ka lëve këshukë. Këto janë arrestimet që janë bërë Shqipëri. Vetingu i dashur Blerim, ne kemi thënë që është i thjesht fare. Po një gjiron gjithë lalëzit, aty është vetingu. Le të regoj shdo politikan,
sa ka pas rrogën, ku i ka punuar gruaja Kunadi Baxhanaku, tregoj sa kushton vila, aty është vettingu. Qofse nuk justifikon plus minus i milion lek të vjetra, ti sekuestrohet me ligjin antimafia dhe të shkojnë burr. Kaq është vettingu, është i thjeshtë fare. S'ka nevojë do filloj ky komision tash, i duhen disa muaj që të gjej vettingun e këtij është. Kush e ha atë? Zgalaja, për rolin e ndërkombëtarëve, si e shihni? Me rolin e ndërkombëtarëve unë gjithmonë nga pikpamja jam sovranist dhe nuk është se impresionohem shumë nga deklaratat e ambasadorëve, them drejtën. Kam një ka bër gabimi, ka thirrur dy të djathtë konservatorë. Kam një pikpamje krejt tjetër në fakt në lidhje me këtë çështje, po që jo pa interes i kam parë deklaratat e ambasadorit të Shtetit Bashkuar të Amerikës Donald Lu, që shpesh herë për mendimin tim nuk është se ka interesa ose më saktë provon për politikën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndoshta ndonjëherë ka pasur dhe agent personale. I referohem këtu një deklaratë të 1 tetorit të vitit 2016 kur ne përgatiteshim për protestat fuqishme kundër ligjit të plerave, që ambasadori amerikan edhe mund mos shprehej fare për këtë çështje sepse fundja fundit ishte një çështje mjedisore, çështje ambientale, çështje që kishte të bënte me shëndetin, po themi të shqiptarëve. Ai bën një deklaratë krejt çuditshme që në fakt të ndikoi edhe në pjesëmarrjen në protest, pavarësisht se ishte masive, ne prisnim akoma më shumë, ku thonte që i bëj thirrje shtetasve amerikan të evakuohen, të futen nëpër shtëpia sepse protesta e shoqërisë civile do jetë e dhunshme. Ndërkohë që në atë protest, zoti Shkurti, ju duhet të keni qenë vetë në përpara kryeministrisë. Vështirë të kemë munguar në dhe. Ka qenë një protest, ju mund të keni ndjekur dhe në përmjet medias, ka qenë një protest aq paqësore, ne kishim dorë vetëm pankarta dhe ca thas me plera, dhe nuk e di se ku do ishte rreziku për shtetasit amerikan, duke u nisur edhe nga pikpamja jonë që ne jemi amerikan dashës, është ajo që tha zoti Shkurti më herët që Amerika na ka shpëtuar në çaste kritike. Ndërkohë që kjo deklaratë erdhi krejt e papritur për neve, sepse shqetësohem se isha një nga organizatorët e protestës dhe po loboj aq shumë nëpër media që i kishim dritaret shumë të vogla, mbaj mend edhe televizioni Top Channel në atë kohë organizoi një sondazh dhe thonte që rreth 70% e shqiptarëve i duan plerat në Shqipëri. Ishte një sondazh shumë i çuditshëm. Ky ishte lajmi i parë dhe lajmi i dytë ishte deklarata e ambasadorit Donald Lu. Lutem, më fal. Kërkoj shumë ndjes, duhet të ha vetëm një parantes se më kujtove televizionet. Të lutem falë, Aulon. Ky ambasador që mbron interesat e Shteteve të Bashkuara nuk ka bërë një protest të vetme nga data 9 nëntor e vitit kaluar që Donald Trump u bë president i Amerikës. Deri më sot, ku në televizionet kryesore shqiptare ka të paktën 1 deri 2 lajme në ditë kundër presidentit Trump. Edhe një postim i një futbollisti amerikan në Twitter vjen Shqipëri kundër presidentit Trump. Nuk kanë mediat shqiptare, këto kryesorë, këto të kazanet që i quan ca gjëra me të drejtë ai, nuk ka asnjë lajm për mbrojtësinë e Amerikës nën regjimin e Trumpit. Trumpi çdo ditë është në mediat shqiptare si një e keqe. Dhe ambasadori i Shteteve të Bashkuara nuk ka një reagim për këtë gjë. Dhe për të kuptuar që ambasadori nuk është Amerika, ju kujtoj vetëm deklaratën e gruas Arvizus, që kur e hoqën nga Departamenti i Shtetit, Trump tha ma hoqën si qenë. Pra ambasadori nuk është Perëndia dhe nuk është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sidomos ambasadori që kanë dhënë prova që kanë agjenda të tjera. M'fal, Aulon. Jo, për ta vazhduar mendimin? Po, për ta vazhduar mendimin, pra e mora këtë rast për të treguar jo se un kam gjë kundra Donald Luz, nuk njemi as personalisht, por jo as në punën që un bëj si gazetar, po themi ose si aktivist i shoqërisë civile, sepse nuk kam qenë ndonjëri preferuar i ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe në përpritjet që organizohen me rastin e festave të vitit të ri apo me gazetarët, janë tjetër target group, ata që shkojnë atje janë përgjithsisht njerëz që kanë një agjendë anti-amerikane, por që në mënyrë çuditshme ndodhen në ambasadën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Janë po ata njerëz që në vitin 2013 kur ne protestonim kundër ardhjes së armëve kimike në Shqipëri, ata e organizuan një protest të parë dhe të fundit deri tani tek ambasada amerikane. A thua se ne fajna e kishte ambasada amerikane dhe jo kryeministri ynë që i kishte dhënë fjalën pra për të marrë armët kimike, pra janë po këta njerëz që marrin edhe fonde dhe përfitojnë nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Për ta vazhduar më tej, për tej deklaratës që ka bërë kundër importit plerave, që u demantua pra kjo deklaratë, sepse protesta ishte krejt paqësore me një pjesëmarrje masive dhe që ndikoi në vendimarrjen e këtij parlamenti që
plerat nuk erdhën në Shqipëri. Ka pasur edhe një rast tjetër, I referohem një deklaratë të kryeprokurorit përgjithshëm të Shqipërisë, që zoti Shkurti e ceku më herët, ku ky ambasador për një biznes të madh, biznesin më të madh në Shqipëri, siç është Bankers Petroleum, I cili bën shpime jashtë kapaciteteve që përmban toka në Zharës apo Patos Marins. Ne I kemi parë shumë mirë shtëpiat e bashkëqytetarëve tan atje, se si rregullojnë suvat dhe I çahet dhe të merrohen fëmijët për gjithë natën. Dhe që erdhën këm protestë në Zharës. Ky ambasador I kërkon, I shkon një nga biznesmenët e naftës në Shqipëri që nuk duat t'ja bëjmë dije emrin, pastaj I bën presion prokurorit përgjithshëm dhe thotë që tek ti do vi ambasadori I Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kështu që hiq dorë nga hetimi për Zharzën dhe Patos Marinxën. Dhe ish prokurori I përgjithshëm e ka akuzuar personalisht Donald Lu për lidhjen me Soros. Dhe edhe te kjo deklaratë, pra pak a shumë kam disa pikpyetje, prandaj ngrihen disa pikpyetje që a është I vërtet roli I këtij ambasadori dhe disa media serioze në Shqipëri ngrinin një pyetje dje se sa ka kushtuar deklarata e kësaj ambasade e këtij ambasadori ditën e djeshme. Bëj fjalë për diku te $20,000 që mund kishte kushtuar vetëm kjo deklaratë. Këtë historinë e parave dhe dollarëve ne e prekim, e dim shumë mirë sepse dim që njerëz që nuk kanë lidhje drejt për drejta me Shqipërinë mund të japin deklarata të caktuara. Kjo ndodh në gjithë botën. Në Amerikë është e ligjëruar dhe quhet lobbying, por këtu në Shqipëri quhet korrupsion. Pra këto nuk është se kanë habi të madhe për shqiptarët, I njohim shumë mirë. Kam qenë një nga ata njerëz që e kanë mbështetur çadrën, po kujtojmë që në kohën e çadrës vinin goxhat huaj që na impresiononin me deklaratat e tyre, pa ardhur në çadër dhe pa e parë njerë çadrën se çfarë po ndodhte aty brenda, thonin që demokracia në Shqipëri është paraj, se tjerë e tjerë, kështu që këta njerëz nuk është se kanë ndonjë lidhje të fortë me Shqipërinë, ne jemi ata që po jetojmë në Shqipëri, ne jemi ata që ne kanë hequr njerëzit nga puna, ne jemi ata që do jetojmë në Shqipëri dhe do rrisim fëmijët tanë në Shqipëri, kurse këta janë njerëz që kanë një mandat caktuar, do marrin paratë e tyre dhe do vazhdojnë jetën e tyre si të gjithë tjerët në vende egzotike ndoshta me këto paratë që kanë bërë deri tani, besoj. Dhe Shkurti, ndalimi pak tek muaj janar, si pas horoskopit kinez është muaj I peshve, mos nga bohem. A do kemi arrestimet peshve të mëdhej, ashtu si është parlajmëruar? Mendoj që të paktën nga origjina prokurores, taf peshku mund të qaj. Peshku nuk e di dhe çështja e Shqipërisë nuk është a do arrestohen njerëz. Ka qenë teknologjia e Enver Hoxhës, që kur nuk i esnin punën, nxishte nga I grup armiqësor. Nuk mund të kthehemi ke ajo kohë e arrestimeve. Tash dhe unë personalisht as kam punuar në shtet, as kam lidhje me shtetin dhe jam duke akuzuar këtë politikë si establishment. Pra për mua, jo në burg, po çelësat në det, sepse kanë përgjegjësi politike dhe ekonomike për çfarë kanë bërë këtij vendi. Po çështja është, a do t'ja hym me rrënjë, apo do kapen peshq. Në qoftë se do kapen peshq për të ngopur orekset dhe agendat e atyre që quhet ndërkombëtar, për thënë që ja Shqipëria po bën progres, I bëri ca reforma, të hapin negociatat e tjera tjera. Natyrisht thash negociatat për interes të Jugosllavisë së Re. Atëherë ky është një spektakël në vazhdim. Unë ta thash pak përpara, për mua nuk ka peshq. Por mua ka një tuf uqirish që kanë ngrënë dhe kanë pirë me gjakun dhe mishën e këti populli, deri në kocke kanë quar sot, e cili fillon me tranzicionin, që nga vitin 90. Edhe djathas edhe majtas e kanë qenë. Politikan të establishmentit, establishment do të thotë, kjo politik që tashmë është e keqja këti vëndi, është majtas djathas janë emrime, emërtime janë konvencionali. Nuk ka më të majtë e djathë në Shqipëri. Këta gjithë janë pragmatistë. Dhe kush ka qeverisur drejtuar këtë vend, kush ka prekur pronën publike, I dënuar dhe sekuestruar pasur, se është dënimi, do të bësh 4 vjetë burg, se ke marë miliona euro, është qef, edhe në burg jeton me pura, me whisky, me shoqërin tate, natyrisht me ata kriminellet, që një pjesë I ke në parlament, I pjesë I ke aty. Çështja është sekuestrim derin që ndarkën e fundit, dhe unë e kam si mallkim, e fitofshin bukën e gojës me djers. Pra di bësh që dalin, të shkojnë të punojnë, të shohin në mëngjes, mbështjellin bukën me vete, me djath, të shkojnë të fillojnë jetën nga e para nëpër fabrika. Të paguajnë gjithçka. Ky është vettingu, jo kapja peshve. Dhe jo ne nuk duhet ngopemi e të themi ja u arrestua filani, ua kështu, ua ashtu.
Ajo nuk do bëjë gjë tjetër, vetë se do të rrisi terrorin brenda vendit. E, u arrestua filanë, është mbyllin gojën e bursë, kërë e bën filanë, kërë e bën fisteku. Dhe natyrisht ata, mbasit arrestohen, ju garantoj unë, e mbasit bëhen publik, gjyqi, kjo, ajo, ajo, do dalin, do t'i gëzojnë për mrekulli ato që kanë fituar, duke vjedhur. Jo vetëm duke vjedhur, se vjedhja e korrupsionit është çereku, e mita e të keqes. E keqja është që këtë vend e kanë mafiazuar. Këta janë përfaqësues politik të një oligarkie në cilën është pjesë dhe mafia në qeverisje. Në emrime, në struktura etj. Etj. Pra nuk është punë peshqish. Nuk është punë dhe depersonalizim i një zonje të cilën e morën si ushtare, si militante, jo vetëm ai zonjë, turp edhe për ata të shtatë që kandiduan. Si mundet një personalitet i prokuristoj, mirë unë pranoj që t'jem pjesë e shkelis kushtetutës dhe t'jem i përkoshëm. Për dignitetin ta t'i konkuron për prokurori për gjithëshëm, jo i përkoshëm. Ata e pranuan dhe me devotshmëri këtë zonjë i kam parë dite kër ishte komisionin parlamentar që thoshte, kam vërë e shkelje, kam vërë e kështu. Ke vërë e shkelje, qojmë i zonjë prokurorisë e ke gjithë të drejtat e zotit i jetosh. Nese, e lem, pra, puna e peshqve është retorik, është propagandë, është një gjë që atë do bëhet, asë do bëhet, unë nuk di të da them, nuk di të da them, por si do qoftë, edhe në bëft, është pjesë e një agende që nuk është për të mirë në Shqipërisë. Që nuk është për të mirë në Shqipërisë, te kemi deklaruar dhe një pjesë e zbërthujem këtu dhe zbërthejem për ditë në media tona. Ska laja? Unë nuk është se kam besim shumë tek pjesa e reformës në drejtësi, sepse po tregohet që në fillim në sajtë se ku është pra pika kryesore. Mund them këtë që Rama me anë të medjave ti të sponsorizuara apo njerëzve që i ka me shumicë kanakar apo marioneta kanë nxjerrë në opinionin publik një tezë sikur Shtetet e Bashkuara të Amerikës ose më saktë Donald Lung këtë rast, por ai ka më shumë dëshirë t'i referohet Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i ka kërkuar këtij të fundit që të heq Adriatic Lallën dhe të zgjedh aty një person të tyre të amerikanëve që ata ta kenë si garanci për arrestimin e peshqve, siç ju thoni në muajin janar. Se sa kjo tezë është e vërtetë, nuk e di, por që ajo që po ndodh në këtë moment është realizimi i këtij skenari, por ai kanë thënë amerikanët apo e bën këtu në kokë vet, kjo është një histori tjetër. A ka mund besim tek fjala e ambasadorit amerikan për peshqit të mëdhej? Fakti që në kryet kuvendit Shqipërisë u zgjodh një person i cili është akuzuar si vrasës në Shkodër, i studentëve të Shkodrës, 2 prillit vitit 1991, njëri që është refuzuar viza për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pra zoti Gramoz Ruçi, më bën dyshoj tek serioziteti i deklaratave të ambasadorit Shteteve të Bashkuara të Amerikës, se si ky i fundit mund të bashkëpunojë me një kryetar kuvendi të tillë, që nga njëra anë shkon e takon dhe nga ana tjetër nuk i lejon hyrjen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo është shumë e çuditshme apo jo? Dhe kur kam parasysh të lloj marrëdhënie në këto nivele kaq larta, sepse kryetari i kuvendit është një nga tre njerëzit më të rëndësishëm një vendi, pra të një republike parlamentare, po themi, atëherë është komplet e çuditshme se si do të vazhdoj historia më tej. Jam skeptik edhe në mënyrën se si këta njerëz po bëjnë gjueti shtrigash deri në këto momente, duke janë atëmuar njerëzit, po themi, që merren me sistemin e drejtësisë që janë të korruptuar etj. Jo të gjithë njerëzit që merren me drejtësi janë të korruptuar, ke njerëz djem dhe vajza të reja që janë me të vërtetë njerëz që kanë një shkollim të caktuar, shumë të mirë, me rezultate shumë të larta dhe janë po themi me shtëpia me qira apo me kredira nëpër banka për me ble makinat që mund të lëvizin, pra, dhe, ose lëvizin edhe me transport urban, shumë pak flitet për këta, pse nuk promovohen këta njerëz, pse prap flitet që brenda këtij llumi ne do zgjedhim më të mirët e llumit që ti vendosim dhe ti japim postë etj etj, pse nuk kanë besim këta të brezëri, pra këto janë pikpyetje shumë të mëdha që mbështjellin në vete ta shtuquajturën reform në drejtësi. Ajo që shikojon në pikpamin time si gazetar dhe aktivisti shoqërisë civile është që Edi Rama është dorëzuar pa kushte ndërkombëtarve, që për fatin tonë të keq janë këto ndërkombëtar që ne diskutuam pak më herët, flasim me 2-3 emra konkret, njerëz që kanë lidhje me organizatat e George Sorosit, siç mund të jetë edhe burri i Romana Vlahutin, ambasadores së Bashkimit Evropian në Shqipëri, që ka mbajtur për një kohë të gjatë poste të larta pranë George Sorosit, dhe kjo e fundit akuzohet edhe për korrupsion për vilën e saj në Kroaci, sepse na vinë këta ambasador, ky është kismeti ynë tani ose na konsiderojnë vend me probleme që
mund na njohin njerëz të korruptuar, mund na njohin edhe pjesën e pasionit ton për korrupsionin, ose jemi vend me probleme, na sjellin vend me njerëz me probleme që mund gjejmë gjuhën e përbashkët. Kjo është disi e çuditshme, por që kam pasur gjithmonë dyshimet e mia për ambasadorët këtu në Shqipëri, ndoshta edhe për faktin që Edi Rama ka rreth 1200 punonjës në kryeministri, për fatin ton të keq, ka stafin e tij të baltës që hapin adresa fake në rrjetet sociale Facebook, ku kanë, nëse për shembull ty Blerim të kanë tagër sot që të baltosin emisionin tënd, sepse ke thënë të vërteta, ata ty të bëjnë jo vetëm personën grada, por mund të shpikin gjëra për ty që ti nuk i ke parë në ëndrat edhe më të çuditshme, ose në gjërat më imagjinare. Kjo është e vërtetë, nuk është fars, është ky staf i baltës, ndërkohë që nga ana tjetër në kryeministri, që nga koha Fatos Nanos kanë përshtypjen, ose më herët, edhe në kohën e Berishës, kanë punuar gjithse rreth 150 deri në 200 njerëz. Ky tani mori 1200 veta staf. Dhe është ky staf që përveç baltrave në rrjetet sociale, informon me emailë, me kanalet e tyre të komunikimit, nëpër festat e shfrenuara që ata bëjnë, edhe ambasadorët, i kemi parë shpesh herë dhe fotot që në janë servirur, ambasadorët e shteteve të ndryshme, të Hollandës, Suedisë, apo shteteve tjera, në një mënyrë që s'ka lidhje me realitetin, në një mënyrë pro Edi Ramës, dhe këta ambasador, duke qenë në përtac në lexim, duke mos e prekur terrenin, dhe duke mos i parë në sy shqiptarët, por duke ndjekur vetëm informacionet e rremet medias kapur, apo të këtyre njerëzve që merren me disinformim, kanë një qasje tjetër për realitetin që ne po jetojmë. Kështu që kjo është pikpamja ime në këto momente për pyetjen që ju më drejtuat. Të shkurti, për protestat, e thatë pa më përpara që jeni shumë skeptik, dhe më thonë. Të më nuk është puna se skeptik. Unë di që ka një revolt popullore në rritje. Do filloj taksat e reja, filloj mujnë tjetër. Dje po të ndishe atë qikë se ne ujku qakalli bën kërdin, kemi arruar lalierin, pa. Tha janë 20.000 pem, tha, dhurat janë bërë në Tiranë. 20.000 pem, sigur 100 euro të bëj pem. Ma shumë zoni qikë, më sigur thonë 2 milion euro? Ha? Kush i ka dhuruar në Tiranë këto, dhe pse këto pare sot janë për këtë, ndërkohë për investohet për korsi bicikletash, ndërkohë që trafiku në Tiranë është ditën më të zezë të tjenë, ndërkohë që ndotja po ashtu, e me rath të tjerat. Ajo propaganda e këti Ramës është 100 fish e lalit. Dhe këta në qofë se keni këto, keni par RTV e këto gjëra, këta prodhojnë propagandë. Ti nuk mund të shkosh prodhosh lajmë të këta. Këta prodhojnë propagandë të apin të gatshme. Kujtojmë edhe njëherë lalin kur ndodhi për mbytja, që ishte me qizme derin gjumë e mushama, po kokën e kishte të lagur. Janë, natyrisht, vinë nga shkolla e vjetër, janë ustalarë për këtë lloj propagande. Tani kthehemi tek pyetja ju, tek protestat. Ato këtë protesta. Revolta është në kulm. Thika vazhdon, jo ka hyrë në palc, po spërdritet. Njerëzit janë gati. Çështja është, a do t'i motivoj njëri këta njerëz? Dhe sot, problemi për këtë gjë është Lulzim Basha. Edi Rama është e keqja. Edi Rama është anti-shqiptar. Zoti Basha duket se hoqi dorë nga gjisa mandatave. Atëre, është anti-shqiptar me gjithë veprimtarit e tij, me varfrimin e shqiptarëve, me largimin e shqiptarëve nga Shqipëria, me rrënimin e ekonomisë e tjera të tjera, gjitha gjërat që kemi shpjeguar. Çështja është që të rrëzohet kjo e keqe. Në kohën e diktaturës, ne dinim që s'kishte opozitë, secili dinte të pozicionohej vetë. Sot të gjithë energjinë opozitare e shuan zjarfikse Lulzim Basha. Me të gjithë mosveprimet e tij. Me atë protest 500 vetëshe, që ishte turpshme. Nuk ishte nevojë ta bënte të thriste njerëz atje. Kishte mekanizma që njerëzit vinin pa i thirrur PD-ja. Dhe ishte justifikuar edhe 500 veta. Shkojnë më për ditë atje, jo një për Valbonën e një shkon për këtë një shkon. Mund të ishin shkuar 500 veta, ata që ishin 500, të organizuar nga Partia Demokratike, po pa thënë PD-ja se është turp. Dali partia më e madhe opozitare, ajsa s'kishte një seksion. Edhe nuk ishin gjithë PD, se ishte LSI-ja, kishte edhe njerëz dhe ajo që ne vumre që ishim aty. Nuk e di e vurë AULON, njerëzit e Bashës, ata mungonin. Ata mungonin dhe kishte demokrat nga ata që i kanë rënë flokët i kanë lënë jetën në përmbytyjet e PD-s. Kanë rënë dhe ishin aty. Ata që janë demokrat, ata që i përgjigjen çdo thirrje, të gatshëm për çdo lloj rezistence dhe sakrifice.
bash, doli Monika Kryemadhi dhe thriste demokratët. A mund vi demokrati? Mbas lësis. Qa do ndodhin e nar? A mund të rezervosh ti energjin, inatin, dhe e pardjeshëm, për mot? Zonja Kryemadhi është ndër të proceduarët, dhe më thënë nga kjo. Po, ore, shikon, në të proceduarët që tjetë Kryemadhi, mos jetë basha, kjo është i pikpytje e madhe, se organizojnë Lurzim Basha, a i e thiri protestën. Lurzim Basha nuk... Në përfitet madhe edhe për një arrestim të mund shumë. Kush, Kryemadhit, ma do të pëlqente shumë. E ditë, do të pëlqente shumë sepse në Shqipëri, atë që ndodhi në 96 dhe 97 në përgatiti arrestimi i Fatos Nanos në 92, 93. Arrestimi politikanëve, dhe sidomos për situatët tila, aje e derdh kupën, më mua do të pëlqente. Edhe ata deputetet e tjerë që janë. Kusuri tyre, i morin qafë kryetari, dhe kryetari ka dhënë prova që kur ndodhi protestat e Kliqeni, shkoj kryetari atje, nuk e takon dhe shefi komisariatit, a i drejtori policisë, dhe doli, tha, familjarve, tha, di, që kemi qënë atje. Qiko, tha, këta do të bëjnë detyrën, tha, do i mbajnë 72 orë, tha, pasaj do nisi procedime dhe iku. Kështu që ka të reguar që i ka lënë baltë. Ka të reguar që i mori, i të rogjë zvarë 3 muaj, 90 ditë në protest, dhe pastaj bërë një marveshje me personin për cilin tha, më të rishë një zvartha, po i hyra në zgjedhje me Edi Ramën, kryeministër. Dhe hyrin në zgjedhje me Edi Ramën, kryeministër. Edi Rama fitoi zgjedhjet, mori timonin vetëm, Lurzim Basha u zgjodh kryetari po dë, si që di një ose si u zgjodh, me 90% votave, dhe sot del prapë dhe në thotë, si që thoshte një vit më parë, ky është mafja, ky është droga, na doli llafi jonë që Sajmir Tahiri po thoshte dje. Doli llafi, tha, ne thamë tha që këta janë mafja dhe Sajmir, doli llafi. Po mirë, ti nuk je për fallxhor, vlla. Në qoftë se këta janë mafja, kanë shkel kushtetutën, parlamenti ka humbur kuptimin, ai ka timonin vetëm bën çdo doj, atëherë lëri mandatet dhe kthehej Shqipërinë në një republik monopartiake me një totalitarist aty në krye dhe dimnë se si veprojnë. Kështu që se çfarë do ndodhi në janar, unë nuk e di, unë kam një parashikim, nuk e di se a mund të vë basë me Uloni, unë them që këta do të prodhojnë një krizë, dhe do të realizojnë atë skenar që nuk e bënd do të verën e galuar, bashkë qeverisjen. Pra të hynë të dy në qeverisë të bashku, atë që bënd testin para zgjedhjeve që hynë atë gjusë ma gjelë, ca ministra kështu, ca ashtu, qeveri Basha Rama për integrimin. Kam përshtypjen se me këto kriza dhe tensione po prodhojnë atë skenar. Nuk e di do ndodhin janar, po mund tjetë janari pika e nisjes, mund tjetë një kriz gjoja e madhe e prodhuar, si që din këta ti prodhojnë, edhe një bashkë qeverisje pastaj për të mirë në vëndit. Natyrisht një akt final i establishmentit. Zgalaja? Unë faktikisht përse i përket pytjes të ndë jam kunder, si ekspert ndoshta edhe i protestave që kam organizuar shumë protesta në këtë vend, jam kunder rezervimit protestave që do të thotë nuk mund të kanalizosh dot energji të tanishme për muajin janar. Një kaos e tillë është e vdekur sepse përderisa prokuroria u zgjodh, nuk ka më efekt protesta, për çfarë do protestohet në janar? Kjo është një pyetje e madhe sepse përderisa në protest ditën e hënë u nxorrën njerëzit për të kundërshtuar në një farë mënyrë, ne nuk do të qëndrojmë këtu sepse nuk do lejojmë zgjedhjen e zonjës, apo jo. Kjo ishte lejtmotivi i protestës. Atëherë nuk mund të kesh kauz, ti mund të protestosh kundër krimit, kundër drogës etj etj, po jo më për këtë kauz. Ndërkohë që në artikulimin e kryetarit të opozitës ishte kjo pra ajo çka u tha dhe nuk mund të bësh dot një parashikim për sezon protestash, që do të thotë un tani në dhjetor do flej gjumë dhe do rrin në shtëpi, në janar do bëj protestë, pastaj në shkurt shofa është kohë mirë që të bëj prapë protest ose mos të bëj. Do të thonë jam kundër kësaj biles këtë po diskutoja edhe me ARmirin pak më parë, një përse i përket një agjende të një proteste tjetër që po ndodh paralelisht për çështjen e Valbonës, ku sigurisht jam kundër edhe organizatorëve të protestës që jo kundër protestës, por kundër atyre që ndërtuan një strategji që i bënin thirrje njerëzve do dalim me datë 18, pastaj do dalim me 19, do dalim me 20, ndërkohë që me 21 do jetë protesta finale. Ti nuk mund t'i ftosh dot njerëzit në protestë me agjendë. Ti fton njerëzit në një ditë caktuar, në një orar caktuar dhe bashkarisht me ata vendos se a do të ketë protestë nesërmen, a do të ketë protestë në janar, apo do ta shuajmë fare protestën sepse protesta i arriti qëllimit në sensibilizimin, ndoshta nuk u arrit fitoria kauzës, por ne sensibilizuam etj etj. Pra nuk mund të kesh protestë me pronotim.
Por këtë pjesë jam kundër. A ka arsye për të protestuar në janar? Unë mendoj që ka shumë arsye për të protestuar në dhjetor, sepse politika nuk mund të bëjë dot ditë pushimi siç I bëjnë universitetet apo shkollat. Këtu njerëzit po vuajnë për buk, janë përmbytur, akoma nuk është arë ujë I përmbytjeve. Pak më përpara morën telefon nga mamura si vazhdon të ketë probleme në urën e Drojës, atje sepse e keni parë të urën ç'ka skandali është që lidh mamurasin me Thumanën. Pra këta janë hallet e qytetarëve. Duhet të lutem, disa e bukur ka qenë ajo ura e Drojës e prishur. Ajo vërtet ishte thyer kështu, po ishte e vizuar, ishte gjithë sinjalistike. Ka pëlqyer, ka qenë fantastike. Kjo është interesante shumë, domethënë. Se... Fasadi, tamam, pushteti fasadës. Kjo tregon fasadën, pra, që këta se si punojnë këta. Nga ana tjetër për tezën që pregu ARmIR-i është një premisë shumë interesante, unë fakt nuk e kisha menduar ndonjëherë, tani po e dëgjoj për herë të parë, se si këta mund bashkëqeverisin, ka qenë një tezë e cila po ka qenë nëse ke dëshirë ta trajtojmë pak. Ka qenë një tezë e cila është elaboruar faktikisht në momentet e çadrës ku 6 ministra mos gaboj bashkëpunuan me Ramën, bashkëpunuan, domethënë për një palë zgjedhje që do ishin me standarde etj etj, ndërkohë që u pa ministra teknik domethënë. U pa krejtë e kundërta, pra ministra teknik, një ministër I rendit I punëve të brendshme që nuk guxonte të fliste për Hashashin dhe një kryetar opozite që nuk fliste dot për Hashashin sepse Rama I thonte që ke ministrin e brendshëm. Pra u krijua një absurditet me ose pa dashje dhe e pam që zgjedhjet nuk ishte. Zgjedhjet lira dhe ndershme nuk ishte. Madje u thellua skandali I intimidimit votuesve, I presionit, I blerjes kartave të identitetit, u shitën dhe u blen vota. Pra këto zgjedhje shkoi edhe më larg. Pjesa e intimidimit votuesve. Nëse më herët kishim vetëm një blerje vote, kësaj radhe ne kishim edhe shitje vote, që do të thotë, unë kam kaq vota, të vija të takoj aty se e dija që ti kishe lekët, dhe të them ty kam kaq vota, më jep kaq lek. Pra unë erdha dhe shita votën tek ti, sepse nuk kisha shpresë. Kjo ishte shumë e rëndë. Dhe kjo ndodhi për herë të parë për mendimin tim në zgjedhjet e Dibrës, por që u masivizua në një skem të shumë të saktë me kryetarët e principatave që Rama I zgjodhi për shembull në Lezhë, në Dokajt, ku e diun tani në Puk, Mark Frogun dhe vllajën e tij etj etj, pra e ndau Shqipërinë nëpër principata, e parcelizojnë Hashash dhe e ndau nëpër principata me të fortët e tyre që kontrollonin njerëzit dhe akaparonin votuesit me para. Përse I përket tezës që diskutoi Zoti Shkurti pak më herët, që a do të kemi ndoshta edhe një prodhim krize artificiale për një bashkëqeverisje, unë mendoj që çdo bashkëpunim I Lulzim Bashës me Edi Ramën është tradhti kombëtare, sepse kjo tregon që Lulzim Basha nuk do ta kishte seriozisht pjesën kur ai thotë që e keqja e këtij vendi e ka emrin Rama. Rama është krye trafikant, është njeriu që rekrutoi krimin. Opozitën Zoti Basha, Partia Demokratike Zoti Basha. Ta mbaroj, është njeriu që rekrutoi krimin në kuvend, në kryetar bashkie dhe e futi atë edhe në drejtora shumë të lartë, në funksionar të lartë të shtetit, dhe në rast se ti do bashkëqeverisësh me këtë njeri, atëherë ti je po aq fajtor dhe je po aq bashkëpunëtor në këtë krim. Kështu që jam totalisht kundër, kjo do të sillte sistemin monopartiak në Shqipëri, I cili natyrisht tani ka është në implementimin e tij, qoftë edhe me zgjedhjen e prokurores, por ka shpresë nga ana tjetër sepse ka një lloj populli opozitar. Pra është ky populli që nuk mund të jetë opozita e institucionalizuar, opozita politike, por që unë e quaj opozita popullore. Në rast se ne do të kemi një bashkim të tillë, atëherë këta njerëz do jenë komplet minorancë, edhe djathët do shkojnë të mshihen nëpër shtëpia, vetëm shumë pak njerëz me integritet që mund të numërohen me gishtat e dorës, do të mund të dalin pastaj për ta kundërshtuar që mund të jetë edhe I fat që mund t'i arrestojnë etj etj. Kjo do jetë Shqipëria e këtij skenari. Nuk e besoj këtë skenar, gjithsesi. Jo, unë e besoj. Çka, që kur deputetët që morën pjesë protesta, ishte protestë akuzojnë për prishje qetësisë publike. Që këtu është prepotencë. Dhe... Kështë të tha dhe ambasadori, prishje e pronës publike. Mirë pronës, more. Mirë pronës. Po ishte pronë akuza... Publike, fakt është pronë e ona publike. Akuza ishte qetsis publike në protest. Këtu është galata e parë. Por, skenarin, ndiqeni me vëmëndje se që ka ndodhur për çadrën, është po e përsëritur historia, po si shtot njerëzit e mbanë që rëton njerë, formë tragjike, pastaj në formë komike. Herën e parë ishte në formë komike. Gjithashtu, por tash është në formë tragjikomike, karagjoze sepse nuk po gjen një shtys për ta bërë atë qeveritë përbashkët. Dhe u tensionua
bashkë me atë fasadën e protestës jashtë, sepse ajo ishte i protestë që natyrisht kishte shumë më tepër policë sa protestuese, po ta shofësh, ose më saktë ata që u përfshin, se ishte i pjesë që ishin këtu gati, kishin duart shifin çfarë po ndodhte. Ata që u përfshin ishin shumë më pak se sa policët. Dhe u prodhua ajo skenë e një rëmuje të madhe, një tensioni të madh. Fishekzjarët e kuq, që ishin ato tymuset e kuqe në parlament, edhe një këpuc, për të reguar që s'mban më, u hodhë opcioni i kësaj, hyri garda dhe provokoj, do me thënë, ky establishment e do një tension të madhë, për të reguar që, shiko, gjendja është keq fare, për të mirë në Shqipërisë, në do bëjmë këtë sakrificë madhe, bashkëpunojmë dhe njëherë me këtë kriminel mafios, ka gjë për të mirë në Shqipërisë. Se gjitha gjërat në Shqipëri, gjitha të këqijat, janë bërë për të mirë në Shqipërisë. Enveri, ato për Luk Floriri e mori pushtetin. Edhe Floriri, pastaj ja merte, ja sekuestronte për të mirë në Shqipërisë. Deputetët në 46-ën për këtë i ekzekutoi Enveri. Për të mirë në Shqipërisë. Dhe azisoi pluralizmin. Tani, në vënd të ekzekutoi, ka bërë një zgjedhje më të mirë. I ka blerë, dhe ka blerë kryetarin, dhe i ka neutralizuar. Dhe në parlamentin e Shqipërisë, ka një opozit fasad, edhe njërë fasad, e cila luan interpreton rolin. Dhe përgjegjës për këtë është Lulzim Basha. Qofë se Lulzim Basha nuk jep prova që ka seriozisht opozitarizmin, ne do të vazhdojmë të kërkojmë të i bëjë një ndërë partisë demokratike të i gjëtë më njanë. Të japi rrugën njërë që do të jetë vërtet drejtuesi opozitës Shqipëri. Nuk po them një të djathi, sepse e djatha për fat të mirë Shqipëri po organizohet, e djatha konservatore. Edhe Shqipëria, si Europa, si Austria, si Shtetet e Bashkuara, si Europa, pjesa konservatore e Europës, po organizohet dhe po krijon të djathën e saj, po e rikrijon, po riformaton të djathën tradicionale, të goditur përveç Enverit edhe nga 90-ta e këtij. Dhe Shqipëria nuk mund të themi make Albania great again, po natyrisht do të vëri gjërat në vend e vet, edhe Shqipëria. Kështu që Zoti Basha të mos bëhet tashmë e keqja. O të bëjë opozitarizëm, o të tiqet më njanë. Në dy rastet është nderuar. Zoti Kalaja, Zoti Shkurti foli për një farë zgjidhje, për ju kush do ishte zgjidhja e kësaj situate? Sigurisht që ka një krizë leadershipi të kryetarit të Partisë Demokratike, qoftë edhe pas humbjes zgjedhjeve, por sigurisht që vazhdon më herët për mendimin tim përsa i përket të mbylljes çadrës apo bashkëqeverisjes me Ramën që e preka më herët, do duhet që kryetari i Partisë Demokratike Zoti Basha, i cili quhet tani kryetari i opozitës, por realisht ka një dualitet edhe me kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, gjë që u vëri edhe nga aktet politike, po themi, apo veprimet që kjo e fundit ndërmori brenda apo jashtë sallës kuvendit, u përdor si kal troje një deputete e Lëvizjes Socialiste për Integrim, ku ushtrua dhunë, ku fare mirë mund të ishte edhe një deputet i Partisë Demokratike. Pra ai që do t'ju ushtrojë dhunë, pra që t'ishte edhe kauza e Partisë Demokratike. Pra e parë në këtë kundërshtrim, duket një detyrë e vështirë e kryetarit të Partisë Demokratike Zotit Basha, i cili sigurisht i ka numrat më të mëdha se LSI-ja, por nuk do të mjaftonte vetëm kjo, ai duhet të rikompozojë edhe një herë tryezën opozitare, sepse nuk dihet se cilët nga kryetarët e partive ka pro apo kundër. Në këto momente unë për shembull zvura re që ditën e hënë shumë kryetar partish nuk kishin ardhur në protestë, se zakonisht kryetarët e partive aleatëve vinë tek pull në protestë, nuk është se kanë struktura. Por i parë dhe një takim për bashkët. Po sigurisht pra, por që problemi është që në protestë nuk ishin të gjithë. Edhe kemi parë dhe lëvizje tjera tani më, besoj se një pol i tret. Jeni ndjeni edhe të një dreke që Zoti Duka me bamirë topin, po themi Ben Blushin apo disa personazhe tjera kishin organizuar, ndoshta këto janë edhe foto provokuese, po themi, për të marrë diçka nga Zoti Basha, por që ajo që duhet të thënë në këto momente është që është një detyrë me vërtet e vështirë për të krijuar edhe njëherë besimin tek qytetarët, për të krijuar një imazh që ai nuk ka një marrëveshje me Edi Ramën, sepse shumica e njerëzve mendojnë që ai ka një deal pra me këtë të fundit dhe kjo është një fasadë, lëvizjet e tij që po bëhen janë fasadë. Sigurisht që është e vështirë edhe për strukturat që Zoti Basha drejton në shumë degë të partive demokratike në përrethe kanë probleme. Tani në 2018-ën i mbaron mandati 4 vjeçar gjithë kryetarëve të partive politike të Partisë Demokratike në përrethe. Pra ka sfida shumë të mëdha përpara, ka një ngërç me kryetarin e forumit rinor të Partisë Demokratike, që nuk është deputet dhe ka pasur
disa përplasje pak nëjësi, po themi. I ka shkruar në këtë studio, fatikisht. Po, ka dhe një ngërç tjetër edhe me forumin e gruas, e cili nuk është ripertorier, por vazhdon të jetë po i njëjti person pra në krye, ndërkohë që Zoti Basha tha që do të ketë zgjedhje për gjithë forumet e Partisë Demokratike, i vetmi që nuk ka pasur zgjedhje, ka qenë forumi i gruas. Nga ana tjetër, duhet të them që kjo opozit ka një detyrë shumë të vështirë për para, sepse është çështja e rikthimit të besimit. Realisht numrat janë më keq se në 2013, ku demokratët menduan se përjetuan fundin e tyre pas humbjes katastrofale për ata në 2013, ndërkohë që janë zgjedhje lokale përpara dhe ka rryma në Partinë Demokratike, që për momentin është e përçarë, që mendojnë se kjo parti edhe mund të kurret edhe më tej në zgjedhjet bashkiake. Zotë Shkurti, për ta mbyllur, si e shihni këtë idenë e polit të tretë? Unë idenë e polit të tretë e shoh duke marrë shkase nga takimi i fundit të patëm, është lojtarët e partive. Bëjnë edhe ata të shkretët në lëvizje, të jenë lojë. Më shumë rangu jonë kështu analist dhe komentu se nuk është të kanë e fuqit madhe. Ka vetëm një pol, a i anti-establishment. Kush do të marrë atë pol e ka të fituar, e para. E dyta, ky grup që duhet marrë këtë pol, duhet shprej qartas orientimin pro-amerikan. Qartas. Shqipëria dhe ky grupim është pro-amerikan dhe kërkon rikthimin e Shqipërisë si gjithë Europa, po jo të hynë Europë, të bëhet këtu Europë Shqipëria, dhe të mbaj qëndrimet e veta ndaj gjithë tyre lëvizje ku Shqipëria po përdoret pa kokrën e dinjitetit për interesat e disa xhepave. Lëvizje të tilla ka dhe për fatin e mirë është jashtë establishmentit, ndaç poleve të para, dytë dhe treta. Gjitha këto pole janë pjesë të një të staf tepsi. E kanë ngelur jashtë, edhe tash i bin me luk tepsi sa se mos i hedh në kofsh. Edi. Gjë që është pazare pastaj për më vonë. Ideja është e qartë dhe është parimore. Shqipëria duhet të mbylli tranzicionin, duhet ta mbylli me këtë politikë. Dhe kjo politikë duhet dënuar. Ne kemi shpresat shumë të mëdha tek politika e Donald Trump. Tek ajo që është duke bërë me Shtetet Bashkuara të Amerikës, për te lajmeve të ndyra që jepen kundër tij, me atë që po bën Amerikë për IMK-n dhe me politikën e tij edhe ndërkombëtare. Shqipërisë do t'i vijë rradha natyrisht. Kjo pjesa e Jugosllavisë së Re është një pyk që BE-ja e ka futur gjoja për disa interesa gjeopolitike, po unë mendoj që shumë shpejt fryma Trump, Departamenti Amerikan të Shtetit, do të kthejë gjërat kujtan, dhe ne presim atë që kemi quajtur tsunami Trump në Shqipëri, për të larguar qelbësirat që Shqipërinë e ka lënë si në vitin 90. Zoti Shkurti, Zoti Kalaja, unë falenderoj që isha sot në emisionin të vështrim. Faleminderit juve që na dha. Faleminderit edhe juve për komoditetin që na kriju në këtë emision. Faleminderit edhe një herë. Të nderuar të shikues, ishim me gazetarët ARmIR Shkurti dhe AULON Kalaja, të cilët kaluan në skaner aktualitetin politik në vendin tonë. U le të takim sërish në emision në ardhshëm, bashkë, natë e mirë. Natë e mirë.